Besimi im që ka nisë e krishterë ungjëllor, ka qënë në moshën 12 vjeqe, kun punoja këto punimet me ruaza dhe kisha një kliente, më thoshte që të më sillje porosin këtu. Dhe unë vendosa që të shkoja një ditë atje, që t'ja dërgoja porosin. Ishte koha e shërbesës, ku pash që ishin shumë njerëz dhe përgjëroheshin përpara Zotit dhe aty kam kuptu që unë duhet besoj. Ndryshimi që Zoti ka bërë në jetën time është gjithçka. E para është në lidhje me familjen, kam qenë një person që asnjëherë thoja s'do martohem. Edhe gjë më e bukur që ishte që unë pranova një martesë me sfida, me gjitha që jeta më solli, e përballova me besim.